praktikandin Claudio Peshini, të cilin e falenderoj shumë. Faleminderit, mirëdita. Faleminderit edhe juve dhe në fakt dua t'ju pyes se çfarë është saktësisht një stuhi diellore dhe si formohet ajo nga pikpamja fizike. Ju ftoj ta mendoni diellin si një kazan që zihen. Është një analogji pak e çal, por thjesht për ta ilustruar. Dhe ju dini kur uji zihen, disa stërkala dalin apo jo, fluturojnë. E njëjta gjë ndodh edhe me stuhin diellore ku disa pjesë të diellit, copëza sasi shumë të vogla krahasuar me masën diellore sigurisht, të materialet në sipërfaqen e jashtme të diellit shkputen dhe drejtohen drejt planeteve, drejt pjesës së jashtme të sistemit diellor. Sigurisht vjen edhe tek ne sepse jemi planeti i tretë në sistemin tonë dhe këto copëza, këto masëza të materialit diellor përmbajnë vetvete dhe fushë magnetike nga ajo e diellit. Dhe kur vjen në sipërfaqen e tokës, në afërsitë të tokës, ajo do vepron me fushën magnetike planetare tonën, duke qenë se gjendja e saj lëndë në këtë masë diellore është plazmë, pra është ngarkesa elektrike të ngarkuar elektrikisht. Fusha magnetike e orienton drejt poleve, dhe ato përqendrohen drejt poleve dhe kjo është arsye pse efektet absolutisht shumë të mëdha janë në polet toksore, polin e veriut dhe polin e jugut. Por nga kjo pikpamje është një proces shumë i mirë studiuar dhe shumë i njohur, por besoj se detajet fizike nuk janë shumë me interes për publikun, sepse janë pak të komplikuara dhe përtej një niveli të caktuar shkencor, megjithatë nga pikpamja fizike janë shumë të njohura dhe shumë të mirë studiuara. Ndoshta në interes të publikut nuk janë detajet fizike, por ndoshta është detaji sepse kjo stuhi po cilësohet si ndër më të fortat e 20 viteve të fundit. Pra çfarë bën të veçantë krahasuar me të tjerat? Sepse është më e fortë, sepse këto bulëza, duke përdorur të njëjtën analogji, që dolën nga kazani që ne e thamë. Që dolën nga kazani që zihet. Këto kanë një intensitet i cili varion në mënyrë periodike. Domethënë dielli karakterizohet nga ajo që quhet aktivitet diellor me një cikël rreth 22 deri 24 vjeçar. Jo rastisht ngjarjet e fundit ekstreme kanë qenë në vitin 2003 dhe ngjarjet e mëparshme ekstreme kanë qenë në vitin 1989 për shembull, ku ka ndodhur një s'po quhet katastrofë, po ka ndodhur një problem i madh, një ngërç i madh në sistemin e shpërndarjes të energjisë elektrike në Kanada, për shembull në vitin 89. Po ta vini ka një periodicitet 23 deri 24 vjeçar. Tani jemi në periudhën kur dielli ka atë që quhet maksimumin e aktivitetit të tij dhe kjo është arsye pse është më e fortë. Jo se vetë stuhia është abnormale ose është e çuditshme, po është thjesht kulmi i aktivitetit diellor. Dhe kjo është arsye pse është më e fuqishme në 20-24 vitet e fundit. Pra kjo është arsyeja se çfarë ndodh ndoshta kur një stuhi diellore godet magnetosferën e tokës. Stuhi diellore ka, nuk po them vazhdimisht, po ka jo 24 vjet, ka vazhdimisht. Si kjo? Si kjo është si kjo ose disa si kjo që mund ndodhin në këtë periudhë janë çdo 24 vite, çdo 22 deri 24 vite.